Në 25 vjetorin e shkuarjes në altar të heroit të kombit Yll Morina, të varri ti bëndërime familjar bashkëftar, shoqata e veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, Dega në Gjakov, ka kuvendi komunës së Gjakovës, delegacionin nga levizja vetëvendosjes, për veprën e heroit foli bashkëftari Shpendleshi, i cili tha se Yll Morina ishte aktiv në betejat e luftës dhe nuk u kërsye asnjëherë. Yll Morina është njërin dhe luftarët e parë Gjakovës, që u kyç në radhët u që kësë diku në fundin e prillit 98. Ishim bashkë, të më thënë grupi i parë për Gjakovës që kemi kyç në Glogjan, në radhët e formacionit, të më thënë komandantit atërshëm, Ramos Hardinaj. Edhe Ylli, Yll Morina është, s'ka më folë për Yllin, ka folë vetë edhe vetë historia. Ylli gjithmonë ka qenë optimist që kena mi fitu luftën, gjithmonë ka qenë aktiv në luftë. Thonë, nuk ka pas shef asni kohë më najt, asni moment, ka pas shef gjithmonë më bodi shka. Ndërsa vajza e heroit Krenar Morina, tha se baba e saj bashme ushtar të UQK-s luftuan për lirin e të gjithë poplit të Kosovës. Si vajza e Yllit jam shumë krenare për veprën e babit, edhe kuptohet që ndjej shumë mall, edhe përveç mallit e kam edhe krenaria që mall gjallë të më thonë. Si për çdo vajzë edhe për mu, babi është edhe shtylla edhe kraj më i fortë i çdo vajze. Ashtu si babi edhe bashkëluftëtarët e tij, janë ra, domethënë, kanë dhënë çak për këtë vend që na sot e gëzojmë. Jam shumë krenare për veprën e gjithëve që kanë ra për këtë vend. Ministri i Arsimit Arberiana Gauci tha se Yll Morina ra dëshmorësi i ri dhe bashkë me shumë djem e vajzat të Gjakovës ju bashkë kanë gjetën luftës për liri. Jemi sot këtu për të nderuar me një respekt të veçantë Yll Morinën, heroin e kombit, dëshmorin e ri i cili e sakrifikoi veten për lirinë të cilën e gëzojmë sot. Ylli, ndonëse ishte i ri, një djalë urban, bashkë me të rritë të tjerë nga Gjakova, në ditët të tyre në moshën më të bukur, ishin të gatshëm që të jenë në shërbim të Adeut. Yll Morina, jo bashkangjet ushtrisë lirimtare të Kosovës gjatë vitit 1998, ajo plagos në gusht të vitit 1998 dhe vdes në spital me 15 mars 1999 nga tortura që ja bën forcat serbe.